Vetvrasjet janë kthyer në një fenomen mjaft problematik në shoqërinë shqiptare. Edhe pse për të flitet shpesh, asgjë nuk ka ndryshuar në drejtim të zbejes apo zhdukjes së tij. Madje koeficienti i vetvrasjeve shënon rritjen 4.2% për 100.000 banor. Ndër shkaqet kryesore që po ndikojnë në këtë rritje janë kushtet e vështira ekonomike, papunësia si dhe mungesa e përkujdesjes së shqiptarëve ndaj aspektit shpirtëror. Sociologu Zoti Dervishi e cilëson fenomenin e vetvrasjeve si një problem tepër të dhimbshëm. Është një pamjetërisht e shoqërisë shqiptare. Realisht që nga 1997 është rritur koeficienti i vetvrasjeve. Sipas një përlogjitje të parafert, ky koeficient në Shqipëri llogaritet rreth 4.2-4.3 për 100.000 banorë. Rrethanat caktuara e detyrojnë njeriu të kryejë vetvrasjen. Ka nëna të reja, me moshë përgjithsisht 35-45 vjeç, ka babalar pak a shumë më të madh, të cilët kryejnë aktin e nënë të vetvrasje sepse nuk kanë mundësi të plotësojnë kërkesat minimale ekonomike të fëmijëve të tyre. Ka vajza të reja të cilët kryejnë vetvrasje sepse pasi kanë mbaruar një shkollë të mesme në qytet, prindet nuk kanë mundësi të përballojnë shpenzimet e arsimit të tyre në nivele universitare. Çdo ditë nëpër gazeta lexojmë mbi një apo dy vetvrasje apo tentativa vetvrasjesh, që për nga natyra ngjasojnë shumë me njëra tjetrën, por ato për shkaqet e prishjeve të lidhjeve dashurore janë më evidentet. Rrethanat, normat kulturore, normat kanonore që akoma kanë influencë, lidhjet fisnore, një farë mënyrë kapriqjo e njerëzve përreth, pengojnë një lidhje të caktuar dashurie dhe ky kompleks rrethanash e shtyn te vetvrasjes. Sociologu Dervishi ndër të tjera parashtron disa nga masat cilat duhet të ndërmerren në drejtim të parandalimit të vetvrasjeve. Kthia shqiptare, nëse të marrin masa të tilla që të ndihmojnë ekonomikisht familjet e varfra, të krijojnë fronte pune ku të punojnë prindrit me disa fëmijë, të merren masa edhe të trajtohen nga pikpamja psikologjike, të puthen me standarde psikologjike, njerëz të cilët traumatizohen nga situata e vështirë, kanë vështirë të përballojnë dyshninë e faktorëve të tillë ekonomik, social, psikologjik kështu me radhë. Pra nëse merren masa të tilla në kompleks, në mënyrë të studiuar, profesionale, unë besoj se koeficienti i vetvrasjes në shoqërinë shqiptare do të ulet.